Sektori për pun të brendshme të tovë dje ka ngritur padi penale kunder 31 vjeqarit gëgjën nga të tova për dhunë në familje vënje në rezik të jetës e familjarve, duke mbajtur në shtëpi armë paleje dhe duke bërë trektimet të njëjtat njofton policia të tovës. Si pas policis, gëgjën më datë të të mbëdhjet të këti muaj, në ndikim të alkoholit ka filuar zëng verbale me babajin, ku më pasu është kërcnuar se me mjetë shpërthyes do të ngrej sht Pas denoncimit të rastit në polici, zyrtarët policor në bashkëpunim me prokurorin publik në bodrumin e shtëpis kanë gjetur mjetë e shpërthyese, me shras janë fotodokumentuar dhe janë dorzuar përhetim. Të akuzuarit gëgjë, djej është caktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh, njofton policia dje prej orës 9 dheri ora 19 për dheri familjarët nuk kanë qenë në shtëpi, personat të pa identifikuar kanë bastisur banesën në rrugën Boris Kidriq në Tetov, në të cilën ka jetuar të së 36 vjeqar nga fshati Slatin. Hajnat pasi e kanë thyër derën dhe pasi kanë bastisur në tërsi banesën, kanë marë 300 euro dhe 3.000 denarë, si dhe stolitë ndryshme ari njofton policia Tetovës është kryer hetim dhe janë marrë të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhjen e plot të këti rasti, njofton sektori për pun të brendshme të tofë.